Sjellja e Ramës në Prishtinë, qytetarët e Kosovës lumë ofendimesh. Kryeministri i Shqipërisë Edi Rama ka qenë i pranishëm në Prishtinë ku sjellja e tij la shumë për të dëshiruar. Rama qëndroi gjatë në telefon, madje gjatë sa nuk mbaroi deri në fillimin e parakalimit të forcave të armatosura të Kosovës. Marrëdhënia e ngushtë që kishte me telefonin ditën kur qëndroi në Kosovë nuk e lejoi atë të jap dorën asnjë lider i shtetit. Pas këtij gesti, qytetarët e Kosovës nuk janë kursyer me komente negative në adresë të tij në Facebook, ku e kanë akuzuar edhe si kopjues të Silvio Berlusconit. Qëndrimi gjatë në këmbë ndikoi dhe më pas edhe një moment gjumi në kuvendin e Kosovës, kur po përkujtohej 17 shkurti 2018.